Po fillojmë. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Sonda inshallah do të fillojmë ose do të vazhdojmë me temën e 19, cilën autori e sjell thot babu ma jaa fi mishyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tema e cila na tregon se çfarë është përcjell rreth ecjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra si ka qenë ecja ti, si ka qenë udhëzimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ka ecë. Edhe gjatë ecjes, pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vepruar atë që është më e plotë. Pra udhëzimi më i plotë dhe më i drejtë është udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, edhe kur ka ecë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë mesatar. Sigurisht në të gjitha çështjet e tjera që ka qenë mesatar, edhe në ecjen e tij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë mesatar. Nga se Allahu subhanahu wa taala në surën Luqman në ajetin 19 thotë waqsid fi mashyik, je mesatar në ecjen tonë. Pra mes teprimit edhe mangësimit. Po me qenë mesatar, as mos me tepru shumë, po njeriu kur të ecë, po me ecë krye lart ose me mburrje, pas nuk dohet të më kon tepër i për ulun ose i thjesht, po me ecë mes këtyre dy gjendjeve. Dhe autori pastaj e sjell hadithën e 123 prej Abu Hurairës radhiyallahu anhu, i cili thotë ولا رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأن الشمس تجري في وجهه. Nuk kam pa gjë më të bukur se sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po fytyra e tij ka qenë sikur dielli ka ecë ose ka lundruar në fytyrën e tij. Pastaj thotë wa ma ra'aytu ahadan asra'a fi mishyatihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sa ta nuk kam pa njeri që ka ecë më shpejt se sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po pi sahabëve, pi shokëve të tij. Ka'annama al-ardu tutwa lahu, sikur toka palosej para këmbëve tina. Kështu ka ecë shpejt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Inna lanujhidu anfusana wa innahu la ghayru muqtaris. Sot ne mundoheshim shumë për me arrit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe me ecë barabart me të, kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë kësaj nuk i kushtonte, do thotë nuk i interesoi se nuk i kushtonte kur farëndësie. Pra, çu shkëna më shpjegu, sa i përket ecjes, kjo ka qenë një gjë normale që ka ecë këtë mënyrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpejt. Po këto kur Abu Huraira po thotë nuk kam pa ndonjë gjë më të bukur se sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk po thotë nuk kam pa njeri më të bukur. Mirë, po nuk kam pa gjë më të bukur prej krijesave të Allahut subhanahu wa taala. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë më i bukur se sa hana, ka qenë më i bukur se sa dielli, e kështu me radhë pi gjërave bukura dhe të thjeshme që i shohim në këtë natyrë. Pa Abu Huraira po ka qenë nuk kam pa krijesë ose gjë më të bukur se sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sikur dielli të shkëlqente apo të esën në fytyrën e tij. Po aq shumë ka shkëlqyer fytyra pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ka ndryshuar ai që e ka pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka dok që fytyra e tij pra dielli po shkëlqen përmes fytyrës së tij. Ky shkëlqim nuk do ta kuptojmë ose ky ndryshim që është diçka fizike, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lëshuar rrezet ashtu që i shon dielli, edhe që i ka ndryshuar gjërat që kanë qenë rreth tina. Kto kemi shpjeguar edhe më herët në një prej temave që kemi folur. Dhe ajo që i atribuohet ose adresohet Ibn Abbasit radhiyallahu anhu, i cili ka thënë që pejgamberi sa nuk ka pas hije, nga se trupi i tij ka lëshuar dritë, kjo është po e kot edhe nuk është e saktë. Nuk e ka thënë këto Ibn Abbasi. Mirë, po pejgamberi sa pi bukurisë të madhe që ka pas, ai që e ka pa, ju ka dok se kur fytyra, sikur po fytyrën e tij ka dielli i cili po shkëlqen edhe po çon rrezik. Pastaj po thot pjesa e hadithit që autori ka sjell për me dëshmuar se më argumentuan këtë temë, thotë nuk kam pa njeri që ka ecë më shpejt se sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sikur toka palosej para tij. Pra toka sikur afrohej edhe palosej para këmbëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam as shpejt që ka ecë. Thotë edhe ne jemi mundu shumë, e kemi lodh veten tonë që me arrit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me ecë së bashku me të. Mirë, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë ka qenë ghayru muqtaris, pasi ka kushtuar në si fare kësaj gjë. Pra kjo ecje e tij nuk ka qenë që ai është mundu apo është stërmundu, është lodh për me ecë kështu shpejt. Mirë, po ka ecë, pra ka qenë ecje e zakonshme. Kjo ecja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo tregon se vërtet pejgamberi ka qenë i fuqishëm. Po ka pas forcë të madhe fizike, saqë do të thonë kur ka ecë shumë shpejt. Edhe sahabët janë mundu apo janë stërmundu, janë lodh shumë që me arrit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj autori sjell hadithin 124 prej Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, i cili thot kana
Aliun idha wasafa an-nabiyya qal, pra Aliu radiallahu anhu kur e përshkruante pejgamberin sallallahu alaihi wasallam thoshte kana idha masha taqalla'a ka'annama yanhattu min sabab. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur este ingreste këmbët e tij me forcë, me fuqi. Pra nuk e ingreste këmbën e tij kur ka hedh hapin, sikur me ndëmbeli ose sikur ai që do thot e hedh hapin e tij me përtasi, me ndëmbeli. Mirë po ingreste këmbën fuqishëm edhe e çet vendoste pa hapin me forcë të madhe. Po çish sa më kjo tregon për fuqinë dhe forcën e madhe që e ka pas pejgamberi sa. Prandaj thot ka anna ma yanhattu min sabab. Po pejgamberi kur este pra edhe pse este në rrafsh, este sikur një njeri i cili lëshoi për një lartësie të lartë të poshtë. Por kështu ka is pejgamberi sa po në rrafsh. Pastaj hadithi 125 që vjen gjithashtu prej Aliut radiallahu anhu thot kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idha masha takaffa'a takaffuan kana ma yanhattu min sabab. Pra hadithi ngjashëm me ato që lexuam lart, por janë thënë kur ka ec është luhat. Thot sikur ai që është lëshu prej një lartësie pra të poshtë. Po që luhat e trupit thot kështu ka ec pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj autori sjell edhe temën e nizjat, thot babu ma jaa fi taqannu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tema e cila tregon se ose tregon hadithe që janë përcjell që flasin se si pejgamberi sa më mbulon të kokën e tij ndonjëherë me leska. Po qëllimi është se pejgamberi sa nganjëherë një copë një copë pëlhure ose leske me ta mbulon të kokën e tij. Dhe kjo pra ka ndodh rastësisht ose kur pejgamberi ka pas nevojë, po për shembull kur i ka ly flakët ose mjekrën e tij me vaj të ullirit, atëherë për mos mjo njollos rrobat e tina, pejgamberi ka mbulu kokën e tij me këtë copë leskës ose me këtë copë të pëlhurës. Dhe këto autori sjell hadithin e 126 prej Anas ibn Malikut radhiyallahu anhu, i cili thotë kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru al-qina'a ka'anna thawbahu thawbu zayyat. Pejgamberi shpesh e mbulonte kokën e tij në këtë mënyrë. Dhe rrobat e tina ishin sigurisht rrobat e atij që shet vaj, që prodhon vaj edhe që shet vaj. Mirë po, më herët kur kemi folur për këtë hadith, kemi thonë që kjo është tesa, që rrobat e pejgamberit kanë qenë sikur atij personi që e prodhon edhe shet vajin, kjo nuk është e saktë. Për arsye se ata që kanë qenë po vajshitësa, që kanë shit vaj, vazhdimisht rrobat e tyre kanë qenë të njollosura, pra me njolla dhe pika të vajit, kurse pejgamberi sa son pra rrobat e tij kanë qenë të kundërta, po kanë qenë gjithmonë të pastërta. Prandaj kjo pjesë është e dobët. Mirë po ka ardhur te Sahih Buhariut një hadith që i përshtatet kësaj teme prej Aishës radhiyallahu anha, e cila tregon thot bejna ma nahnu yawman julusun fi bayti Abi Bakrin fi nahri dhahira qala qailun li Abi Bakrin hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutaqanni'an. Do një ditë ishim ulur në shtëpinë e Abu Bakrit, po babës së saj, dhe ishte mesditë. Thot edhe një dikush i tha Abu Bakrit, po vjen i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, pra me kokë mbuluar, po me këtë pëlhurën apo me këtë leskën. Ibn al-Qayyim Allahu mëshiroft kur e shpjegon këto thot inna ma fa'alahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tilka sa'ata li yakhtafi bidhalik. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vepruar këtë gjë në ato momente në mënyrë që të fshihej. Pra kjo ka qenë koha kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është përgatitur për me bëj hijret. Po me bëj hijret prej Mekës në Medinë. Edhe ka pas nevojë që do thot me mbulu kokën e tij me kësaj lloj pëlhura apo leske që mos me pa mushrik të Mekës. Prandaj thot fa fi'luhu lil haja wa lam takun 'adatuhu atakannu. Po pra son këto ka vepruar kur ka pas nevojë, dhe nuk ka qenë zakon ose adet i tij, traditë e tij që me mbulu kokën e tij në këtë mënyrë. Pastaj tema 21 thot babu ma jaa fi jilsati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tema e cila tregon se si ulej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pasi ka qenë forma e uljes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto autori sjell hadithin prej Qajle ibn Makhrama, që ka qenë njëra prej sahabijateve, edhe hadithi është shumë i gjatë, edhe ajo tregon mënyrën se si ka hyrë në Islam. Edhe çu ka bëu hijrat, po kur ka shku sparin në Medinë kështu më radh. Edhe mes tjerash thot أنها رأت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد وهو قاعد القرفصاء. Kur ka hyrë në xhami, më fal pra çu ka në hadithe, e ka fal namazin e sabahit,
Pra mos e është përfundu namazin, thotë e ka pa pejgamberin sa som tulur në xhami në formën el kurfusa, që shkëna me shpjegu më vonë. Thot falamma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mutakhashshi'a fi al-jilsa ur'idtu min al-farq. Kur e pash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në këtë formë, pa i cili ishte i ulur, edhe pra në uljen e tij ishte i përulur ndaj Allahut subhanahu wa taala. Po ishte i nështruar dhe i përulur modest, thot më njëherë trupi im më rënqeth prej frikës. Po rënqeth edhe më dredh trupi im prej frikës. Pra, kjo forma që e ka përmend kjo Kajle, radiallahu anhu, Allah qoftë e kënaqur me të, që po thotë ka qenë për asum ushtul kurfusa, dietarët e kanë shpjeguar se i ka njërin prej dy kuptimeve. E para është kur njeriu ulet pra me pjesën e prapme, edhe pastaj pra kofshët e tij edhe gjunjtë e tij afron nga barku, dhe pastaj pra i lidh gjunjtë e tij me dy durët e tina. Kjo është një prej mënyrave se si dietarët e kanë shpjeguar që pejgamberi sa son ka qenë i ulur në këtë rast mas namazit. Edhe pra u shujt kurfusa nga se është marrë pi foljes arabe që thot yatakarfasu, pra që të bohet. Po qëllimi është që të mblidhet edhe të bohet i gjithë trupi kur ti ulesh në këtë formë. Kjo formë ndryshe në gjuhën arabe quhet edhe ihtiba, dhe për këto do të flasim pak më poshtë në hadithin tjetër. Mënyra e dytë se si dietarët e kanë shpjeguar këtë formë ose këtë ulje të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është sikur po më ul njeriu sikur që ulen të shahud. Dhe pastaj mu përkul, pra që barkun e tij me mbështet për kofshët e tij, edhe durët e tij me shtinën në sqetullat e tij në këtë formë. Sikur të shahud. Edhe kjo sahabie radiallahu anha, Allah qoftë e kënaqur me to, thotë kur e kum pa pejgamberin son tulur në këtë formë, po i për ulur ndaj Allahut subhanahu wa taala duke përmend Allahun, thot trupi më ka rënqes prej frikës, nga se Allahu subhanahu wa taala pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë autoritet. Edhe kushdo që e ka pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka ndjenjë një lloj respekti ndaj tij. Prandaj edhe kjo sahabia thot kur e kam pa pejgamberin trupi më ka rënqes prej frikës. Pastaj hadithi 128 që transmetohet prej Abad ibn Tamim, i cili e transmeton prej axhës së tij, thot annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan fi al-masjid wadi'an ihda rijlihi 'ala al-ukhra. Thot e kam pa pejgamberin të shtrirë në shtëpinë në xhami, edhe njërën këmbë kishte mbi tjetrën. Axha e këtij transmetuesi që po thot kum transmetuar këtë hadith prej axhës së tim është Abdullah ibn Zaid ibn Asim radiallahu anhu. Kush e njeh këtë sahabi ose kush ka dëgjuar diçka për këtë sahabi? Kjo një ngjarje rreth interesante që i ka ndodhur. Abdullah ibn Zaid. Duket se krahka. Jo. Abdullah ibn Zaid është i njohur, do thonë ka qenë për atyre që ka prezantuar në zotimin e Aqabes, po që ka dhënë zotimin pejgamberit për besnikëri para se me bëj hijrat pejgamberit në Medinë. Gjithashtu ka qenë zbashku me pejgamberin në betejën e Bedrit dhe në të gjitha betejat që kanë ardhur më vonë. Mirë, po një ngjarje që ndërlidhet me to është se ky ka qenë sahabiu i cili e ka pa në ëndër ezanin, i cili pastaj është ligjësu për muslimanët. Ezani që sot e dëgjojna, ky e ka pa në ëndër dhe pejgamberi ka thonë kjo është ëndër e vërtet, pra Allah e ka dërguar, ta ka treguar ty këtë ëndër që pastaj ky ezan mu ligjësu për muslimanët. Nga se siç e dim, pra muslimanët kanë pas pajtime se në çfarë forme mi thirr njerëz për namaz. Disa kanë thonë pithrasu me zjarr, çush e veprojnë me gjose, disa kanë thonë pithrasu me buri, çush e veprojnë hebrej, disa kanë thonë për mes këmbanës, çush veprojnë krishterët. Pastaj ka ardhur, do thotë kjo ngjarje që ky e ka pa në ëndër, Allah subhanahu wa taala ka treguar këtë ëndër, dhe person ka thonë është ëndër e vërtetë dhe kanë tregoj Bilalit se si me thirr ezanin. Po te ja tregon fjalët, ai e thirr ezanin, nga se Bilali thotë ka ezanin më të fortë dhe më të bukur se sot. Po ashtu ky ka qenë ai i cili do të ka vrarë Musailim me këtë dhabin, pra atë personi i cili e ka pretendu rrejshëm pejgamberin mas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Musailim el-Kadhab. Edhe ky po tregon thotë se ka pa pejgamberin son duke flajt në shtëpinë e tij kurse njëra këmbë kishte mbi tjetrën. Kjo kuptohet në dy forma, që thonë dietarët. Që njëra këmbë ka qenë mbi tjetrën dhe dyat kanë qenë shtrira, ose njëra këmbë ka qenë mbi tjetrën dhe dyat kanë qenë ngritura. Dhe kjo formë e uljes apo shtrirjes
njeriu nganjëherë vepron në fond nga se ndihet më komod, edhe ka nevojë do thotë më rahatu dhe më qetësu pas një ditë të lodhshme. Po nuk është një ulje e zakonshme që njeriu vepron gjithmonë. Për këtë arsye, pra nuk është mirë që në këtë formë ul ose mushtri në vende publike, kur janë tubime me njerëz e kështu me radhë. Mirë po, për këtë arsye pra njeriu vepron kur është vetëm, siç ka vepruar pejgamberi ka qenë duke flenë në xhami, apo në vende të tjera, apo kur është në mesin e një grupi të vogël të shokëve të tij që nuk ka problem do thotë më ul këtë formë. Mirë po, si gjë e zakonshme nuk e ka vepruar këto pejgamberi sa. Dhe ka ardhur një hadith tjetër pi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e ka ndalu që njeriu kur tulet me vendos këmbën e djathtë në njërin këmbë tjetër. Dhe ky hadith transmetohet te Muslimi. Prej Xhabirit radhiyallahu anhu i cili tregon thotë neha an istimali samma wal ihtiba fi thawbin wahid. Pejgamberi sa më ka ndalu që njeriu mu mbështjell me një rrobë. Edhe do thotë mu fal në këtë formë. Apo me hes me në këtë mënyrë. Pa dietarë thonë qëllimi është mu mbështjell me rrobë, me një rrobë edhe mos milon mundsi vetes me lviz me durr. Kjo është ndaluar. Po nëse ka nevojë njeriu për shembull me vepru pasaj me durr të tina, s'ka mundsi nga se u mbështjell me këtë rrobën. Po ashtu kur don me mu fal për shembull nuk ka mundsi me bë sejdë, ruku sejdë nga se i ka bllokuar durrt e tina. Po kjo është me krosht e papëlqyeshme ose është e ndaluar, do thot mu vesh këtë formë ose mu mbështjell këtë formë me rrobë ose me pelhure kështu me radhë. Kjo është kuptimi i hadithit ishtimal sama. Nëse bëhet namaz, edhe do thonë nuk i mundësi mi kry shtyllat e namazit, është e ndaluar. Po ashtu nëse kjo bëhet shkak që njeriu mi u zbulua vreti, është e ndaluar namaz këtë formë. Mirë, po jashtë namazit, pra është e papëlqyeshme që njeriu do thotë mu mbështjell këtë formë me këtë rrobë. Pastaj po thot wal ihtiba është shpjeguar më lart çfarë do të thonë. Po që njeriu mu ul në pjesën e prapme edhe mi tërheq, po mi ngrit gjunjtë e tina edhe do thot me lidh me durr. Mirë, po pejgamberi sa më thot në këtë formë nuk lejohet më ul nëse ki vetëm një rrobë. Pra për më kuptu kjo më mirë në kaluarën ose çështë kemi përmendur edhe më herët, për formave që njerëzit i kanë përdorur të rroba në kohën e pejgamberit sa më sikurse haxhit tash kur shkojnë po që hinë në ihram, haxh ose numre. Edhe poshtë nuk kanë vesh asgjë. Po vetëm izarin deri në xhel. Dhe qëllimi po pse pejgamberi ka ndaluar mul në këtë formë nga se zbulohen ta vreti. Po zbulohen pjesë të tërshme. Prandaj ka ndaluar pejgamberi do thot mund këtë formë. Edhe pastaj po thot wa an yarfa ar-rajulu ihda rijlihi ala al-ukhra wa huwa mustalqin ala dhahri. Po ashtu e ka ndaluar që njeriu kur shtrihet në shpinë, pra me flajt, me vendos njëra këmbë mbi tjetrën. Edhe kjo do thot se si me harmonizu këtë hadith me hadithin që e lexuam më lart, është vetëm në rastet kur njeriu friksohet se mundet më ju zbulu pjesë të tërshme, atë nuk lejohet pra me flajt këtë formë edhe me vendos këmbën në një këmbë për mbi tjetrën. Mirë, po nëse njeriu është i veshur për shembull me pantolla ose me sirvale që shiveshin, do thot ato popujt e lindjes, nuk ka problem. Do thot mu flajn këtë formë, që shepom që edhe vetë pejgamberi sa ka flajn ndonjëherë këtë mënyrë. Pastaj autori e sjell hadithin e 129 në këtë temë prej Abu Said al-Khudriut, i cili thot kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha jalasa fil masjid ihtaba bi yadayhi. Pejgamberi sa kur ulej në xhami, atëherë ulen këtë formë ihtiba duke i shtrenguar gjunjtë e tij me dy durrët e tij. Po çështë tham, ul pjesën e prapme, mi tërheq gjunjt edhe mi lidh me durr. Kjo është ihtiba. Ose arab në kaluarën ka përdorur një formë tjetër, e kanë marrë një leck ose një copë pëlhurës, edhe kanë sill rreth gjunjve dhe rreth shpinës tyre, edhe kështu kanë do thonë janë ul edhe janë qetësu ose kanë pushu. Prandaj po kështu njeriu vepron kur ka nevojë të qetësoj trupin e tij dhe s'ka ku mbështetet në muri ose dikon tjetër. Edhe në të kaluarën është thënë që kjo formë e uljes është murja i popullit arab, po ata kanë pas si adet mund këtë mënyrë, edhe kur s'kan pas ku mbështet, po e kanë mbështjellë në leckë kështu rreth shpinës edhe gjunjve dhe po janë qetësu kështu dhe kanë rahatu trupin e tyre. Edhe këtu në këtë hadith po thotë që pejgamberi në vend soi pëlhure, po i kanë mbështjellë ose i kanë lidh gjunjtë e tij me dy durrët e tij. Kanë ardhur disa hadithe tjera që tregojnë
se si është ul pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që autori nuk e përmend këtu. E pe këtu në hadithe është hadithi që transmetohet te Abu Davudi, ose Sunen e Abu Davudit prej Samuras, që ka zinxhirin e sakt. Thot kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha salla al-fajr tarabba'a fi majlisihi hatta tatlu'a ash-shamsu hasna. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e falte namazin e sabahit, ulej në xhami, pra këm kryq, edhe qëndronte ashtu, pra përmendte edhe bënte dhikr Allah subhanahu wa taala derisa të linte dielli edhe dukej pra dielli i qartë. Edhe kjo është një prej formave pas që ul pejgamberi sa pa ushtul këm kryq, edhe ka përmendë ka bëu dhikr Allah subhanahu wa taala derisa ka lind dielli pas namazit sabah. Inshallah në dersën e ardhshëm do të flasim edhe për hadithe të cilat tregojnë se si është mbështet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pas ato mënyrat ose forma se si është mbështet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe do thotë tema tjera, Allahu e di më mirë. Allahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.